Ndryshimet e ligjit për minerale me të cilën shkëputen koncesionet me kompanit të cilat kanë bërë gërryerje të tokës dhe zeherorëve, hapi dilema se nëse qeveria me këtë ligj po tenton të ndikojë në kompanit të cilat fillimisht kanë marrë koncesion e pastaj atë po ja merë. Kryeministri teknik Oliver Spasovski e pranoi se qeveria do të ndikojë te kompanitë, por vetëm në raste të njëjtat nuk respektojnë marrëveshjen dhe nuk marrin në konsiderat mendimet e banorëve. Sipas Spasovskit ka 10 koncesione që nuk i kanë respektuar rregullat e parapara me koncesion. Vladata e zadolgjena da se grijhi za zaštitën. Qeveria është obliguar të kujdeset për mbrojtjen e sigurisë shtetërore dhe interesin e qytetarëve. Shoqëria sipërmarrëse është obliguar të ruajë interesin e tij dhe në bazë të zgjidhjeve ligjore duhet të gjendemi diku ku edhe njëra palë dhe tjetra do t'i respektojnë të drejtat e tyre. Nuk bëhet fjalë për atë se qeveria po tenton të ketë ndikim ndaj dikujt. Kjo kuptohet se do të kemi ndikim. Në bazë të asaj marrëveshje, çdo njeri që nuk i intereson detyrimet nga marrëveshja, ajo deti merret. Ministri përmendi llabunishtën, por unë mund t'ju numëroj edhe 10 koncesione që nuk respektohen. Nga ana tjetër, ministri i ekonomisë Kreshnik Bekteshi deklaroi se me zgjidhjen ligjore të re, po mbahet llogaria edhe për dëmin që qeveria mund ta paguajë nëse i shkëput koncesionet. Ai është i bindur se qeveria nuk do të dëmtojë buxhetin, pasi siç tha, kur të sjellë vendim për shkëputjen e koncesionit, do të ketë mjaftueshëm argumente për ta bërë atë. Ne nuk i shkëpusim marrëveshjet një anshmërisht si qeveri, sepse atëherë sigurisht se do të mund të humbasim në gjykatën administrative dhe në komisionet tjera, por ne e mbrojmë edhe buxhetin që të mos bëjmë ndonjë dëm. Atë e kemi treguar edhe për Kazandollin, edhe për Euromaxin, edhe kështu do të vazhdojmë të punojmë si qeveri. Ne jemi të bindur se do të dalim fitues në këto raste, ku vërtetua dhe nga gjykata kompetente në shtetin tonë. Kush është interesuar mund të hapë edhe procedura arbitrazhi, ne i kemi argumentet tona dhe jemi të sigurt se do të fitojmë. Këtë deklarata vinë pasi ditë më parë asociacioni i zeherorëve reagojnë ndaj ligjit të propozuar, duke kërkuar që koncesionet që jepen për zehe dhe gurthyerje të mos trajtohen njëjtë dhe të ndahen. Kjo sepse siç tha kryetari i asociacionit Nikolaj Çonikolov, kur jepen koncesione për zehe, respektohen të gjitha ligjet, gjë e cila nuk po ndodh me atë të tokës dhe të shtretërve të lumenjëve. Zgjidhja ligjore e re do të mundsojë të shkëputen koncesionet nëse të njëjtat rrezikojnë sigurinë dhe shëndetin e banorëve ku po bëhen gërryerjet për zehe, gurë dhe minerale.